Lëvizjet e jashtëzakonshme, por edhe në kushtet e një konspiracioni, sepse pak dihet se çfarë mund të ndodhë me fqinjin Antonio Gor kur anullohet takimi trojkës dhe ende nuk bëhen publike edhe detajet e marrëveshjes së arritur midis qeverisë dhe kreditorëve privat. Pavarësisht saj, lëvizje edhe në nivel diplomatik, Angela Merkel ka udhëtuar në drejtim të Kinës së Largët, një vend i cili ka treguar gatishmërinë pavarësisht dyshimeve të mëparshme për të qenë pjesë me anë të fondeve e fondit të shpëtimit të eurozonës, i cili ka marrë okejin si mekanizëm edhe në samitin e Davosit organizuar vetëm pak ditë më parë, shumë pikpyetje lidhur me sistemin aktual, lidhur me kapitalizmin, sidomos me pjesën financiare të tij, ku po shkon Europa, sa shpejt mund të dilet nga recesioni, sa të besueshme mund të jenë agjensitë ndërkombëtare dhe si Shqipëria mund të përballet në kushtet aktuale duke përfituar, të paktën nga sa mund përfitojë nëpërmjet avantazheve konkurruese. Për diskutuar për këtë çështje, në studio ka mbritur eksperti i njohur ekonomisë dhe financave, rektori i Universitetit Mesdhetar të Tiranës, zoti ANASTAS ANGJELI. Zoti ANGJELI, faleminderit që pranuat ftesën. Mirëmbrëma. Me njëherë të dalim tek artikujt e pafundëm që kanë bombarduar Shqipin ditën e djeshme dhe të sotme, kryesisht pasi u tret ajo që ndodhi në forumin e Davosit, pasi po tretet takimi Angela Merkel në Kinë dhe sinjalet që mbritën prej Sandemi, por edhe realiteti aktual me vende që kanë probleme si Greqia, Portugalia dhe Spanja. Sa e rëndë është situata në Eurozonë? Dhe a mundi Davosi dhe takimi i 30 janarit të japë zgjidhje? Unë besoj se zhvillimet 2 javët e fundit përsa i përket përpjekjeve të pashteshme të komunitetit të Bashkimit Evropian dhe veçanërisht drejtuesit e Eurozonës kanë qenë, si të thuash, do të thoja pse jo titanike, maksimale dhe zhvillimet kanë qenë shumë të vrullshme, sidomos mbas samitit kaluar, po pse jo edhe mbas takimit të Davosit, megjithëse një takim i përvitshëm, ai mbledh liderët më të mëdhenj të shteteve të globit, mbledh ekspertët dhe analistët më të mirë të njohur në fushën e ekonomisë dhe të financave dhe pa dyshim që diskutimi dhe mendimi i dalë prej andej është një ndihmës shumë e madhe për zgjidhjen e problemit tashmë të shtruar për zgjidhje çështjes së krizës së borxheve sovrane në Eurozonë. Po t'i referohemi zhvillimeve të Davosit, mund të themi se kanë dalë ide dhe mendime nga më të ndryshmet përsa i përket zhvillimeve të fundit jo vetëm teorike të fushës kapitalizmit, por edhe të zgjidhjeve konkrete dhe masave konkrete që samiti fundit i Eurozonës ka marrë. Natyrisht, debatet kanë qenë të ndryshme që kur filloi kriza globale për fatin e kapitalizmit, ashtu quhet për fatin e kapitalizmit, por një gjë është e sigurt që mundet që problematika të jetë shumë e madhe, ashtu si kurse ka ndodhur edhe me krizat të tjera, me krizën e viteve 29-32, krizën e depresionit të madhe, apo me krizën e viteve 80, me krizën e vitit 1990 e ca në Japoni, kriza e Argjentinës, Brazilit, pse jo kriza e fundit e Turqisë para 10 vjetëve, krizat të tilla, domethënë natyrisht jo të këtyre përmasave, sepse nga përmasat kjo është një nga krizat më të mëdha e krahasuar me krizën e depresionit, ka ndodhur dhe edhe më përpara dhe nga ku janë nxjerrë përveç pasojave që kemi vuajtur, që ka vuajtur ekonomia globale apo rajonale atje ku kriza ka qenë më e rënduar, janë nxjerrë edhe mësime, përvoja dhe si të thuash eksperienca, qoftë teorike në shkollat ekonomike, po qoftë për masa konkreta për ta çuar më përpara. Le të themi që ato ishte globalizëm. Pra konteksti i ri, konteksti i ri këtu është i lidhur, konteksti i ri i krizës lidhet me 2 elementë shumë të rëndësishëm. Me globalizimin e ekonomisë dhe me përmasat që ka marrë 10-15 vjet e fundit zhvillimi i integrimit të Bashkimit Evropian dhe veçanërisht të Eurozonës, ose së paku 10 vjeçin e fundit ku euro u bë monedhe e përbashkët e vendeve të Eurozonës. Në këtë kuptim do themi që sado, si të thuash, goditje, disfata të ketë marrë të përkohshme kapitalizmi, mund të themi që këtu flasim për një përvojë të re të 25 viteve të fundit zhvillimit të kapitalizmit, për një përvojë ndoshta edhe të paparashikuar nga vetë, pse jo udhëheqësit më të mëdhenj, po analistët, ekspertët më të mirë të ekonomisë kapitaliste, çka tashmë, me sa duket, kjo krizë i bëri ata që të mendojnë dhe po zhvillojnë më tej edhe perspektivën e zhvillimit të kapitalizmit. Për shembull, po t'i referohemi së fundi kemi ide të reja të zhvillimit të kapitalizmit popullor në Angli, që kryeministri anglez hodhi idenë e krijimit të një sistemi kooperativist
në zhvillim, jo kooperativa si tipit marxist-leninist, në zhvillimin... Për Anglinë, më vjen në mendje Thatcheri, imagjino të dëgjonte Thatcheri, se nuk është dhe mirë me shëndet, po nuk do rritë, po të dëgjonte historira atila do të mahnitej. Kemi që të zhvillimit të kapitalizmit popullor, mbase të trashëguara në një formë tjetër edhe që nga kohë e Thatcherit, por të zhvilluara në një stat të ri, teza krejt të reja, do me thënë, përsa i përket zhvillimit të kapitalizmit popullor në Angli, të cilat janë si një instrument që qeveria angleze konservatore po i përdor çuditërisht tani në luftë kundër krizës. Ose kemi mendime tjera që hodhën poshtë ato të ashtu quajturat flucka ose ballona që u shfaqen me njëherë që kapitalizmi dështoi, përkundrazi këtu bëjmë fjalë për një etapë krejt të re të zhvillimit ku tregjet globale, tregjet financiare lozin një rol të rëndësishëm, ku vetë globalizimi lozë një rol të rëndësishëm. Kështu që unë mendoj që Davosi, po t'i referohemi, si të thuash, debateve, diskutive, bile dhe deri në zgjidhjen e çështjes së të ardhmes së integrimit të Bashkimit Evropian, po t'i referohemi Davosit, vetë Soros, për shembull, në një nga intervistat, propozoi që të kemi një zhvillim më tepër integrim politik, me qëllim që ai të jetë në gjendje të mbuloj edhe integrimin ekonomik të eurozonës, të euros, apo të... Me qenë se imi këtu. Dhe propozoj që presidenti i Bashkimit Evropian të zgjidhet nga populli, nga popujt e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Vetëm kështu mund t'i forcohen pozitat, pastaj pozitat qeverise dhe pastaj qeverisjes ekonomike në Bashkimin Evropian. Pra kemi plot teza, kemi shumë teza. Ka zgjidhje, ka formula. Kemi formula dhe teza të cilat tashmë janë hedhur në tavolinë, bile një pjesë e mirë e tyre që kanë të bëjnë me paktin e Unionit Fiskal të Eurozonës. Tashmë nuk janë thjesht në tavolinë, po kanë marrë firmën dhe pritet të miratojnë nga vendet anëtare të Eurozonës. Ka vështirësi këtu në këtë mes, për shembull, kur hyri moneda e përbashkët në qarkullim, menjëherë u çdua sovraniteti me politikat monetare. Ngjan sikur vendet janë më të kujdesshme në këtë mes, sepse një union fiskal do të thotë edhe dorëzim nga pak i tyre. Jo, përderisa në fillim vendet e Eurozonës pranuan të dorëzonin në thonjza një farë sovraniteti monetar, padyshim që duke ja lënë Bankës Qendrore Europiane që të ushtrojë atë kontroll, mbase jo maksimal, jo 100%, po që e ushtron mbi monedën euro që është në qarkullim në vendet e Eurozonës, pyetja tani shtrohet, pse jo të mos kemi edhe një union fiskal, pse të mos kemi një transferim, do të thoja, të kësaj pavarësie fiskale, siç ishte pavarësia monetare, drejt qendrës së Eurozonës, drejt Brukselit. Pse jo? Natyrisht që kjo është e lidhur me shumë koncepte, është e lidhur me, jo vetëm thjesht me traditën europiane, me konservatorizmin në thonjza të kulturës dhe të pavarësisë së shteteve europiane, po është e lidhur vetëm edhe me konceptin e këtij sovraniteti, se koncepti i sovranitetit është i lidhur me dy parime kryesore. Së pari është parimi i kombit, është parimi që kemi, kombi përfaqëson, si të thuash, kemi një komunitet, në unitet me interesat të një komuniteti dhe të një unitetit caktuar të popullit. Dhe së dyti është parimi që ngrihet mbi ky sovranitet, është mbi vullnetin, mbi bazën e vullnetit të këtij populli. Dhe nuk është shumë e lehtë që të prekësh këto dy elemente kyçe parimore të sovranitetit. Po me sa duket, sidomos për vendet të cilët janë goditur shumë thellë nga kriza, siç është Greqia, Italia dhe Spanja dhe Portugalia janë në rrezik. Janë në rrezik shumë të madhe, prej të cilëve varet edhe fati e Eurozonës, se në qoftë, si të thuash, Greqia do marrë një zgjidhje dhe me zgjidhje unë kuptoj njërën anë apo tjetrën, që ne kemi diskutuar disa herë, ose falimentim dhe kthim në monedën e vetë në dhramin dhe një rifillim të ciklit nga e para, ose çfarë do të ndodhi? Do ndodhi ajo që do të pranoj marrjen e masave për zgjidhjen e krizës, masa drastike të cilat janë propozuar nga Trojka, dhe natyrisht do të arrijë marrëveshjen me kreditorët për reduktimin e borxhit. Jo, ka dhe një të tretë që haruat, propozimi i Gjermanisë, një komisioner i mundshëm i cili do të mund të kontrollonte, të monitoronte bilancin dhe treguesit. Komisioni Evropian e ka hedhur poshtë, po... Jo vetëm që nuk e harova, po rreth kësaj çështje flisja. Propozimi i Gjermanisë padyshim, po ta shikosh dhe ta analizosh në aspektin, si të thuash, qoftë demokratik, qoftë filozofik, qoftë politik, qoftë ekonomik, dhe të rish ftohtë thua pse jo.
pse të mos ndodhi një gjë e tillë? Pse të mos kemi një transferim të sovranitetit financiar në një komisioner europian, kushdo qoftë nga çfarë do lloj, derisa situata të stabilizohet. Dhe aq më tepër që po ta shikosh në këtë këndvështrim, në këndvështrimin e ftohtë, dhe aq më tepër që dy janë zgjidhjet për Greqinë sot. Nuk ka zgjidhje tjetër. Ose do pranoj masat e trojkës dhe masat e trojkës që janë shumë shtrënguese dhe të negocimit të borxhit, ose dhe sovranitetin fiskal, menaxhimin, si të thuash, nga një komisioner europian, një kontroll të plot, ose do pranoj falimentimin. Apo jo, rrugë tjetër për Greqinë sot për sot nuk ka. Dhe në qoftë se pranon të parën, do të humbasi disa gjëra nga ajo që demokracia e lash greke ka trashëguar dhe trashëgon. Çfarë do të humbasi? Natyrisht që po ti marri masat që janë propozuar së fundi, kush janë masat? Masat janë shumë të ashpra, janë disa masa që kanë të bëjnë me një ristrukturim të ekonomisë, së dyti me një ristrukturim të sistemit të tatimeve dhe heqjen e privilegjeve nga përjashtimet e tatimeve. Kemi një unifikim të TVSH-s, pra jo një copëzim të TVSH-s, dhe një unifikim ose në 19 ose 21% të TVSH-s. Kemi rivendosjen, ose më mirë propozimin për vendosjen e disa taksave të reja në këtë sistem të ri tatimor mbi konsumin. Pse jo kanë arritur deri atje që të propozojnë disa tatime për depozitat apo edhe për bonot e thesarit. Pra, masat janë kaq shumë të ashpra në sistemin tatimor që propozojnë, nga e cila do të goditet pa dyshim popullsia, qytetarët grek. Nga ana tjetër kemi masat për heqjen e pagës së 14 dhe 13. Dhe në të njëjtën kohë ka disa propozime që janë shumë ekstreme, që për 3 vjet kemi një ngrirje të rritjes së pagave. Dhe megjithse thuhet që nuk është arritur marrëveshja, megjithse thuhet që javën e ardhshme është shtyr marrëveshja, diskutimi i marrëveshjes së arritur midis qeverisë greke dhe kreditorëve për qethjen, për reduktimin e borxhit, prap njoftimet janë që ka një marrëveshje sekrete të arritur deri tani, por nuk e dim sa është e pranueshme. Nga pak informacionet që japin agjencitë e ndryshme, thuhet që janë arritur 3 gjëra në këtë marrëveshje. Është arritur që borxhi të reduktohet në masën 70%, është arritur që interesat, do më thënë dhe të paguhet vetëm principali për 30 vjeç, dhe interesat të jenë vetëm 3 deri në 4% të bonove të thesarit, po, të borxhit, dhe në të njëjtën kohë është arritur që paga e 14 të ndërpritet, jo e 13, e 14 dhe të ngri rritja e pagave për 3 vjet në gjithë administratën publike të Greqisë. Por nuk e dim akoma të saktë, sepse këtë marrëveshje nuk mjafton që të arrijë qeveria me kreditorët, por në të njëjtën kohë kërkohet që duhet bien dakord trojka dhe forcat politike. Kjo ishte edhe arsyeja që deklarata e fundit e kryeministrit kishte të bënte me një, nëse nuk arri një marrëveshje me forcat politike, do t'i jepte dorëheqjen, sepse në 20 mars mbaron afati i fundit i shlyerjes së këstit fundit të borxhit. Kjo është dhe arsyeja që Greqia ndodhet në këtë, si thua, në këtë kaos, në këtë strumullar. Nga ana tjetër, është zgjidhja tjetër. Kush është zgjidhja tjetër? Që të shpalli falimentimin. E kemi diskutuar këtë çështje dhe jo vetëm kaq, po Greqia e ka provuar falimentimin. Në periudhën otomane, në periudhën e pushtimit nazist. Po kam përshtypjen është një skenar që po duan ta përjashtojnë edhe ata që sot po e mbajnë Greqinë. Është një skenar që duhet ta përjashtojnë, por është një skenar që, si thua, sa herë që nuk arrihet marrëveshja dhe ngrim, ai nxjerr kokën, edhe është si një çekiç mbi popullin grek, mbi demokracinë greke, mbi qeverinë greke. Por duket se një rol shumë të rëndësishëm në këtë histori, sidomos me Greqinë, por edhe me Eurozonën ka marrë Gjermania, qoftë për faktin se është eksportuesi i dytë më i madh në botë dhe se ekonominë e saj e ka të bazuar tek eksporti, sepse është ekonomia motor i Europës dhe i globit. Mirë, po kjo Gjermani po shfaqet aktive edhe me Greqinë. Shohim Angela Merkel të udhtojë në drejtim të Kinës, shohim një relat të re me Nicolas Sarkozyn. Pse Gjermania ka vendosur ta marrë këtë rol dhe a mund ta luajë mbi të gjitha? Shiko, Gjermania nuk ka marrë në një vendim, Gjermania e ka marrë këtë rol. E ka marrë për shkak të kushteve dhe të leadershipit të lokomotivës që ajo ka, që është në ekonominë e Bashkimit Evropian. Dihet që 40% prodhimit përgjithshëm të Gjermanisë e përbëjnë eksportet.
Kjo do thotë që gjithë prodhimi i përgjithshëm i Gjermanisë është tejet i mjaftueshëm për të konsumuar nga konsumatorët gjermanë dhe ai është në të njëjtën kohë një produkt në dispozicion të vendeve të eurozonës. Parë në këtë këndvështrim s'ka se si të mos lozi një rol të rëndësishëm ose rolin primar Gjermania. Po se luajti këtë rol, atëherë do t'i prishet e gjithë kjo skem funksionale. Do t'i bjeri dhe Gjermania. Kërkesa që mban në këmbë. Sepse kërkesa konsumatore e Gjermanisë nuk është e prodhimit të Gjermanisë nuk është kërkesë gjermane, por është kërkesa europiane. Po ka një paradoks të profesor, sepse Gjermania kërkon që të mbajë gjallë kërkesën dhe nga ana tjetër është ajo që imponon masat shtrënguese. Pikërisht Gjermania ndodhet tashmë në këtë dilemë. Në një dilemë të një veprimi të dyfisht. Nga njëra anë është ajo që propozon masat shtrënguese të një disipline financiare dhe buxhetore dhe sidomos të disiplinës së marrjes së borxheve, e cila mund t'i krijojë një problem Gjermanisë, se marrja e të gjitha këtyre masave mund të uli kërkesën konsumatore të vendeve të eurozonës ndaj produktit të përgjithshëm dhe eksporteve gjermane dhe në të njëjtën kohë edhe ndaj të krijojë çrregullime në sistemin bankar dhe në politikën monetare, se kjo politikë deri anishme e Gjermanisë nuk ka bërë gjë tjetër veçse ka bërë të mundur që nëpërmjet politikës monetare dhe të interesave të ulta të kreditojë ekonominë e saj dhe ekonominë e vendeve të eurozonës në funksion të kërkesës konsumatore të produktit përgjithshëm gjerman. Dhe nga ana tjetër, dilema tjetër e Gjermanisë, pra nga një anë trembet se mos ulja e kërkesës do të futin kolapse dhe vetë, do të rrezikojë eksportet e veta dhe rënien ekonomike të Gjermanisë dhe në të njëjtën kohë sistemin monetar, bankar dhe vetë eurozonën, dhe nga ana tjetër është dilema që i do këto masa që të ruaj leadershipin e eurozonës, të ruaj vetë euron si monedë të eurozonës, e cila duam ne është pjellë e vendeve anëtare të eurozonës, por si të thuash peshën kryesore, rolin kryesor e los Gjermania. Pikërisht kjo dilem e mundon Gjermaninë edhe për shkak të dy problemeve tjera, për shkak të rolit që duhet të lozi Gjermania në politikën e brendshme. Sigurisht ka një elektorat. Jo vetëm një elektorat, po ka një popullsi të madhe, sondazhet e fundit janë shumë të ndjeshme në këtë çështje, dhe kështu që kancelares gjermane që mbajti gjithë të peshë bashkë me Francën, me presidentin francez Sarkozy, po Gjermania kryesisht, i duhet që në këtë histori të gjejë si thua shkopin e artë, të gjejë ekuilibrin që edhe politikën e brendshme ta mbizotëroj dhe ta kontrolloj siç e ka kontrolluar deri tani, dhe eurozonën ta shpëtoj. Dhe natyrisht kur kërkon që të mbash një ekuilibër të artë, si thua efektet janë shumë të mëdha dhe risku është shumë i madh. Shumë i madh, një lëvizje e vogël në një anë. Dhe risku është shumë i madh. Kështu për shkakun, po t'i referohemi dy sondazheve të fundit. Sondazhit që është bërë në Gjermani për të mbajtur apo jo për të transferuar apo jo sovranitetin fiskal të Greqisë, të Unioni. Shumica, 70% janë që të bëhet një transferim i tillë, të ketë një disiplinë të re ndaj Greqisë, ndërkohë po të bësh shikosh sondazhet e Greqisë janë të gjitha kundër dhe ka edhe elemente të ndryshëm të Parlamentit Evropian dhe të Bashkimit Evropian të cilët janë kundër kësaj. Dhe çështja e dytë, po t'i referohesh lëvizjes fundit të kancelares gjermane drejt Kinës, po t'i referohesh prapë sondazheve, shikon që 70% e gjermanëve janë skeptik për rolin që duhet lozi Kina në ndihmë të shpëtimit të eurozonës, qoftë edhe në kontributin e rritur të pritshëm të Kinës në kuotat e vet në Fondin Monetar Ndërkombëtar. Dhe janë shumë pikpyetje që janë shtruar, sepse mbi rolin që mund të ketë Kina sot ka pasur një garanci që kontributi do të jetë vetëm për të ndihmuar Fondin e shpëtimit për ta shtuar atë me sasinë e nevojshme për të përballur me vendet që janë në emergjencë. Mirë, po ka një frikë edhe në Gjermani dhe se ta themi edhe në një pjesë tjetër të eurozonës lidhur me rolin që mund të marrë. Shiko, më kujtohet një thënie e Napoleonit që thoshte kur të zgjohet Kina do të tronditet bota. Nuk e di ma është zgjuar Kina, por faktet po tregojnë që Kina ka një ekspansion shumë të madh tashmë, jo vetëm për shkak të zhvillimeve të ekonomisë së brendshme të saj dhe të rritjes ekonomike, e cila për këtë vit apo dhe për vitin e ardhshëm pranohet që të jetë, si thua, me frenim në rritje, me ritme më të ulta, kemi një ekspansion të Kinës për të zaptuar tregjet ndërkombëtare. Kina tashmë është shumë agresive në kuptimin e mirë ekonomik në tregjet e Afrikës për shembull.
është shumë prezente, po t'i referohesh zhvillimeve të fundit, investimet kineze në Afrikë janë shumë të shpejta, të mëdha dhe me një intensitet shumë të madh. Janë shumë të pranishme në Amerikën Perëndimore. Po të shikoni në Kaliforni, prezenca e investimeve kineze është shumë e madhe, ka filluar të rritet. Vizita e fundit e kryeministrit kinez në këtë pjesë të Amerikës kishte synim pikërisht mbështetjen me investimet e mëdha. Kështu që nuk duhet të çuditemi nga vullneti dhe dëshira e Kinës për të qenë prezent në zgjidhjen e çështjes së krizës së borxheve. Ajo po tregohet shumë institucionale, në të dy rastet edhe deklarata e fundit e kryeministrit kinez ishte, si thua, kuptim plote që ne nuk duam të blejmë Europën, është e gatshme të kontribuojë në fondin e shpëtimit. Kam përshtypjen dhe Kinës i duhet një eurozonë forte, nuk do t'i interesonte dhe padyshim nga ana një krizë në eurozonë. Dhe padyshim nga ana tjetër, për herë të parë dëgjojmë edhe deklarimet të qeverisë kineze për të kontribuar edhe në kuotën e vet, për të rritur pjesëmarrjen e vet në Fondin Monetar Ndërkombëtar. Të dy këto veprime nga njëra anë dëshmojnë, si thuash, forcën e zhvillimit të viteve të fundit të ekonomisë kineze, vullnetin e saj për të qenë pjesë e këtyre institucioneve që po krijohen edhe në Europë me një peshë të madhe, por në të njëjtën kohë duhet të pranuar dhe skepticizmi perëndimor për Kinën, veçanërisht në fushën e të drejtave të njerëzit, në fushën e të drejtave të autorit, në fushën e zhvillimeve të brendshme demokratike në Kinë dhe në të njëjtën kohë edhe të çështjeve që kanë të bëjnë në fushën e marrëdhënieve tregtare brenda organizatës botërore të tregtisë. Sidoqoftë, tregjet globale tashmë nëpërmjet bashkimeve ekonomike të mëdha, Shteteve të Bashkuara në një drejtim, Bashkimit Evropian dhe veçanërisht Eurozonës në anën tjetër dhe vendeve aziatike të lindjes largët, kemi Kinën, Indinë, Rusinë, me sa duket, ajo që thamë dhe në fillim, po e çojnë në zhvillimin ekonomik global në tre pole shumë të rëndësishme, të cilat vetë polet janë të interesuara që t'i mbajnë ato në funksionim, pikërisht për të funksionuar në marrëdhëniet midis tyre. E thonë më shkurt fare, pranohet në kapitalizëm që sektori financiar ka dështuar, po demokracia mbetet një shtyllë e rëndësishme, këtë kisha koment për Kinën. Dhe në fund, profesor, në këtë moment të vështirë që kalon eurozona, për shkak të pozicionit që ka Shqipëria duke mos qenë pjesë e tregjeve, duke qenë në periferi të tyre, por dhe duke qenë brenda një rajoni që shfaq karakteristika të ngjashme, si mund të ndërtojë avantazhet e veta konkurruese dhe a mund të përfitojë? A mund të bëhet fjalë për përfitim në këto kushte? Unë besoj që unë kam besuar dhe besoj që në fillimit të kësaj krize, që kriza donim s'donim ne, nuk ishte një çështje vullneti thjesht politik dhe dëshire, ajo do ndikonte në ekonominë shqiptare, tashmë është bërë e qartë që ajo ka ndikuar, pavarësisht nga përmasat, pavarësisht nga, si thua, nga shkalla e goditjes që kemi pësuar në këto 2 vite, ky vit do të jetë më i vështirë, nga pikpamja e ritmeve të rritjes. Është, si thua, viti final i goditjes më të madhe që kriza i jep ekonomisë shqiptare. Unë mendoj që ne nuk mund të shpikim masa. Kur the nuk mund të shpikim, kjo nuk do të thotë që nuk mund të konsiderojmë kushtet e ekonomisë tonë apo të sistemit financiar. Padyshim që duhet t'i konsiderojmë. Por ne kemi që të përfitojmë nga kjo krizë në disa aspekte. Sparin nuk duhet marrim masa jashtë masave që marrin dhe vetë vendet e eurozonës, pavarësisht se si jemi vendet e eurozonës. Do të thotë, kush janë masat? Masat e para që kanë marrë vendet e eurozonës janë masat e kursimit. Pra, kjo për të gjithë vendet e eurozonës, për të gjithë buxhetet, për të gjithë financat publike të shteteve anëtare dhe të shteteve të tjera të prekura nga kriza, masa numër 1 është masa e kursimit. Me masë të kursimit kuptojmë një menaxhim më të mirë të shpenzimeve publike, të financave publike, me qëllim që të mbahet në kontroll deficiti dhe borxhi publik. Pa këto masa do të jetë shumë e vështirë që të ecet më tutje. Së dyti, unë mendoj që po të shikosh në tavolinën e eurozonës, janë masat që kanë të bëjnë me forcimin e rritjen e vigjilencës së organeve të mbikëqyrjes në politikën monetare në sistemin financiar dhe bankar. Dhe ne i kemi bërë disa hapa në këtë drejtim, por
përvoja po tregon që kriza u stërgjatë dhe ne duhet të jemi, si thua, me sy hapur ndaj masave që marrin ata për të reflektuar në masat në vendin tonë. Së treti, ne nuk mund të rrimë me sy mbyllur kur flitet për një union fiskal, për masat forta disiplinore ligjore në kushtet e tejkalimit të deficitit apo të borxhit, dhe aq më tepër ne kemi akoma hapësirë me gjithë masat që mund të jenë marrë në një reformim të sistemit tatimor dhe në vendosjen e disa lloj tatimeve dhe taksave të tilla që të mund ta bëjnë akoma më nxitse dhe funksionale ekonominë tonë. Stimul. Së katërti, po të risht i shikosh me kujdes gjithë masat që marrin, janë masat direkt, edhe deklarata e fundit e presidentit Bankës Botërore ishte ristrukturimi i ekonomisë. Pa një ristrukturim të ekonomisë, pa një riprioritizim të prioriteteve të ekonomisë dhe një nxitje të ekonomisë drejt një konkurrueshmërie, ne nuk do të jemi dot në gjendje që t'i bëjmë ballë goditjeve të krizës. Më në fund, e cila tashmë është shtruar, është si thua paketa e fundit që ka shtruar Eurozona, është çështja e një lidhje të ristrukturimit të ekonomisë me hapjen e vendeve të reja të punës, sidomos për të rinjt. Unë besoj se në rend të ditës gjatë vitit 2012 në gjithë Eurozonën, si të thuash, kjo do të jetë kryefjala, mbasi çështja e papunësisë tashmë mbas goditjeve dhe recesionit ekonomik që mori ekonomia e Eurozonës, është shtruar, si thuash, një çështje përzgjidhje. Nëse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka shenja të plota të rigjallërimit të ekonomisë dhe ka rënë në 8.5% papunësia nga 10 që ishte, në Europë akoma jemi mbi 9%. Dhe duke qenë mbi 9%, me vende të tilla si Spanja, me 25 apo 27%, si Portugalia, si Italia apo Greqia, me një papunësi kaq të madhe dhe sidomos me papunësi në rinin, në moshën e re, me një papunësi të madhe, sot edhe samiti i fundit i Bashkimit Evropian, po dhe, si të thuash, turi i liderëve të Eurozonës për të vënë në zbatim planin e shpëtimit nga kriza e borxheve, ka në themelin e vetë ristrukturimin e ekonomisë dhe punësimin. Profesorën, do doja t'ju falenderoja, natyrisht nuk është e lehtë të bësh një analizë sepse çështjet janë shumë, zgjidhjet ende gjajnë disi të komplikuara, do t'jemi besoj në këtë studio edhe sidomos pas ditës së diel, kur në Greqi më në fund do të arrihet ose jo ajo marrëveshje e famshme. Më pas ndoshta do të bëhet një eksperiment edhe me fqinjin tonë Gor. Këtu jemi, do të shohim. Zhvillimet janë shumë të shpejta dhe të vrrullshme dhe ne besojmë se sido që të jetë e ardhmja e Eurozonës pas këtij viti, nga gjysma e dytë e vitit 2013, shpresojmë që t'japi shenjat e rigjallërimit të ekonomisë. E natyrisht dhe ne jemi pjesë e saj. Faleminderit zoti Angjeli. Faleminderit. Nderuar teleshikues, me profesor ANASTAS ANGJELin, rektor i Universitetit Mesatar të Tiranës, ekspert i njohur i ekonomisë dhe financave, diskutuan për situatën më të fundit në Eurozonë, për lëvizjet e rëndësishme në planin ekonomik, politik dhe atë diplomatik në funksion të tejkalimit të krizës aktuale. Sigla më pas në studio me tjera zhvillim.